parë për media për grumbullimin e muajit tetor, në cilin si dini zhvillohen 3 ndeshjet e kombëtarës A të Kosovës, përballja e play-offit për kampionatin evropian kundër Maqedonisë së Veriut dhe 2 ndeshjet e ligës së kombëve kundër Slovenisë dhe Greqisë, siç edhe po e shihni me një sëritori Bernard Challandes, që do të marrë fjalën për një hyrje në këtë konferencë, më pastaj do të pranoj pyetjet e gazetarëve. You know, it's not the best situation for our national team in this time. Besoj që e dini që nuk është situata më e mirë e mundshme për ekipin tonë kombëtar në këtë periudhë. We have some problems, Kemi disa probleme, but we can begin this press conference with love, perhaps, a little. po ndoshta mund ta fillojmë këtë konferencë me një të qeshur. I know you, you know me, and I can imagine the first 2 questions. Ne njihemi, ju më njihni, unë ju njoh ju dhe mund ta marrë mend se cilat do të jenë 2 pyetjet tuaja të para. That means I don't wait for questions, I give already the answers. Kjo nuk kupton që nuk do të pres që të bëni ato pyetje, por do t'i jap paraprakisht përgjigjet për to. At first, Andi Zekiri. E para, Andi Zeqiri. Okay, you have seen the interview of the father. I was in Switzerland, and okay, I was happy with this interview. E keni parë intervistën e babait të tij, unë kam qenë në Zvicër, por kur e kam parë kam qenë I lumtur me ato çfarë ka thënë babai I tij. All the journalists in Switzerland call me, but I don't give interview. Gjithë gazetarët në Zvicër më kanë thirrë në atë kohë, por unë nuk kam dhënë asnjë intervistë dhe asnjë prononcim për ta. One day after, Andy said, no, I will stay till the end of the campaign with under-21 Switzerland. Një ditë më pas, Andi ka thënë, jo, nuk do të vi për Kosovën, do të vazhdoj të qëndroj me Zvicrën, së paku deri në përfundim të kampanjës garave kualifikuese ose kampionatit evropian për futbollistët e grupmoshës deri në 21 vjeç. Okay, he has decided, I respect the decision, and I think it's not time to speak more than Andy the Curry. The door is always open. Ai ka marrë këtë vendim, ne duhet ta respektojmë dhe konsideroj që nuk është koha që tani të flasim më shumë për Andi Zeqirin, sepse edhe për to dera vetë të hapur. Second question, Bernard Berisha. I am here as coach, I must take decision, not for the pleasure of journalists or other people. I take always my decision for the best of the team. Pyetja e dytë sigurisht do të jetë për Bernard Berishën. Unë jam trajner dhe mua më duhet të marr vendime. Ato vendime I marr jo për të kënaqur gazetarët, jo për të kënaqur opinionin publik ose njerëz për rreth, por marr vendime të cilat për mua janë vendimet më të mira të mundshme për ekipin. He is not here now for different reasons. Ai nuk është këtu me ne tani për disa arsye të ndryshme. But I say you, we are a family. I said always we are a family. And in a family, if, for example, the father is not happy with the son, the discussion stay behind the 4 walls of the home. Dhe unë kam thënë disa herë dhe po e them prapë, ne jemi një familje dhe ky koncept duhet të mbetet. Brenda një familje, nëse babai ka probleme me njërin prej djemve të tij, atëherë diskutimi duhet të mbetet brenda mureve të shtëpisë dhe jo të dalë jashtë tyre. It's the same with Bernard or another player. And okay, for me, it's my decision for the team and nothing else. Only I want to say it's not for showing my authority.
E njëjta vlen edhe për Bernardin dhe për cilin do lojtar tjetër, mirë po ajo që mund të them është që ky vendim në fakt nuk ka ardhur për të treguar autoritetin tim, por ka ardhur për arsye të tjera. I don't need that. Nuk kam nevojë që në këtë formë ta tregoj autoritetin tim. It's other reasons, but I say only I have spoken more than 1 hour with Bernard before the game Moldova, and with a translator, and everything was clear. Janë disa arsye të tjera, të cilat nuk dua t'i them tani, por ajo që mund t'i them është se unë kam biseduar më shumë se 1 orë me Bernard Berishën në Itali para ndeshjes me Moldavin dhe diskutimi është bërë nëpërmjet përkthimit dhe besoj që kjo I shërben atij për të kuptuar gjithçka. I close this topic and I say clear, the door is always open, and for me the bad celebration of his goal is also over. Dua ta përfundoj këtu këtë temë, ta mbylli këtu këtë temë, por dua po ashtu të shtoj se dera mbetet gjithnjë e hapur edhe për të edhe për gjithë futbollistët të tjerë, po ashtu dua të shtoj që ai festim I gabuar apo I keq, nëse mund ta quajmë ashtu, pas shënimit të golit ndaj Greqisë, ka përfunduar si diskutim për mua dhe nuk është temë me cilën unë vazhdoj të merrem edhe tash. Now I know the third questions. Tani e di edhe pyetjen e tretë, por duhet ta thoni ju. Now, clear. You have seen the table here. We have some problems with some players. Some players are injured. And, okay, we will give the informations about, at first, Ramani. Perhaps you can explain the situation. Po besoj që veç keni parë tabelën dhe keni parë ekipin, keni parë që kemi disa probleme, ka probleme me lëndime, ka edhe probleme të natyrave të tjera, siç është problemi me Amir Ramanin, për cilin informacionet e fundit janë që ne jemi në kontakt të vazhdueshëm me FIFA-n, sepse në fundit të drejtën për lirimin e futbollistëve apo ndalimin e tyre e ka FIFA. Nga kontakti I fundit që kam pas me ta rreth 5 minuta para fillimit të kësaj konference, situata duket goxha më pozitive se sa që realisht është raportuar në media, ndonse regioni I Napolit ka vendosur që t'i fusë në karantinë të gjithë anëtarët e ekipit të parë të Napolit, përfshirë futbollistët dhe stafin e trajnerëve, mirë po ky vendim nuk mund të konsiderohet në asnjë formë si final tani për tani, sepse jemi në kontakt me FIFA dhe jemi duke bërë të pamundshmën që Amir Ramani t'i bashkohet ekipit qoftë sot brenda ditës, qoftë nesër në mëngjes, por deadline është që ai të jetë këtu deri nesër për shkak edhe të testit të Covidit që duhet ta kemi 2 ditë para përballjes së Maqedoninë. Kështu që informacionet e fundit sa I përket çështjes së Amir Ramanit është që ne akoma mbetemi në pritje të një vendimi final dhe ajo që është publikuar në media ose ai vendim I regionit apo I klubit të Napolit në asnjë formë nuk mund të konsiderohet final tani për tani. For Vedat Murici, we will wait till Tuesday. They must do test and something with the medical staff of Lazio, and we will wait. Huh? Por Vedat Muricin na duhet po ashtu të presim së paku deri të martën në mëngjes, ai do të ketë edhe disa teste me stafin mjekësor të Lazios për të parë pak më qartë cila do të jetë situata e tij dhe sa shpejt mund të ketë progres në situatën e tij fizike dhe më pas do të kemi një vendim, por akoma mbesim me pritje edhe për çështjen e Vedat Muricit. But I am pessimist with this injury. Por më duhet ta them që jam pak pesimist për mundësinë e rikuperimit të shpejtë të Vedatit për shkak të lëndimit që e ka. For the other players, that's mean Ushkani also is injury, Vocha nose broken, Rashica and Krietsu and Alimi are injury and cannot play. Po ashtu, po ishin edhe anët e tjerë të futbollistëve që janë të lënduar, Sami Rujkani ka një lëndim për cilin shpresojmë se do ta sanojë deri në fund të kësaj jave dhe më pas ditën e premte, një ditë pas ndeshjes me Maqedoninë, t'i bashkohet ekipit për 2 ndeshjet e Ligës së Kombeve. Lëndimet e momentit të fundit të ndeshjeve të fundit dhe të papritura janë lëndimi I Idris Vocës që e ka thyer Hundën në përballjen e tij të fundit me klubin Ankara Gucu në Superligën e Turqisë.
ditën e premtë dhe pastaj lëndimi i Hekuran Kryeziut që ka ardhur ditën e shtunë në ndeshjen e Zyrihut, kur ai në një moment ka pasur një lëndim të ligamenteve që në fakt edhe i ka operuar para jo shumë kohë, siç e dini edhe ju. Prandaj ai do të ngoj nga lista e futbollistëve që është publikuar, kurse lëndimet tjera të cilat veç janë ditur edhe më herët janë lëndimi i Mirat Rashicës dhe i Besar Halimit. You have spoken about Ushkani? Oh, no. Yeah. Okay. Okay, the situation, it's not a good situation, it's not a good time for us, clear. We have waited 2.5 years because on the first theory in Paris I have spoken about this game, and now we have some problem with this special game. Ashtu pra si që thamë dhe ju tani situata nuk është as pak e lehtë, por duhet të përballemi me të sepse kemi pritur 2 vite e gjysmë për të ardhur tek ndeshjet që nga takimi jemi parë me ekipin që kemi pasur në Paris, kur kemi folur për këtë ndeshje dhe tashmë jemi në këtë moment, por nuk jemi në formën dhe mënyrën tonë më të mirë të mundshme. But okay, my job as coach is to build a team, a very, very good team with the player who are here and to give trust to his confidence. Por detyra dhe puna ime si trajner është që të provoj të ndërtoj një ekip shumë të mirë me futbollistët që kam në dispozicion, atyre të jap konfidencën, besimin e duhur që të bëjnë më të mirën e mundshme. I can say also, okay, we have not a lot of players for 3 games, but we have a under 21 team. They play here, and we will decide perhaps after the game against Macedonia if we need to take some players of under 21 for training, or perhaps also for the 2 last games. Ashtu si edhe mund të sheni listën e futbollistëve, është e qartë që nuk kemi numër të mjaftueshëm të futbollistëve sa duhet për 3 ndeshje të cilat i kemi para vetes, mirë po ekipi Unistëni është grumbulluar po ashtu, kanë 2 ndeshje në Prishtinë dhe ndoshta nëse konsiderojmë se është nevojshëm pas ndeshjes me Maqedoninë Veriore do të vendosin të marrin ndonjë prej futbollistëve të ekipit Unistëni, qoftë vetëm për stërvitje apo qoftë për të pasur në dispozicion në 2 përballje të pasuese në Ligën e Kombeve. It's important for me to show the way for the young players. They must play with under 21, and perhaps let's give a possibility for the A team. It's the way. Është po ashtu e rëndësishme për mua që t'u tregoj rrugën futbollistëve të rinj se si duhet të vinë te ekipi kombëtar A, ata duhet që të kalojnë nëpërmjet ekipit Unistëni, të shfaqen aty talentin dhe potencialin e tyre e pastaj ndoshta do të kenë rastin që t'i bashkohen edhe ekipit A dhe kjo duhet të jetë e qartë për ta se kjo është rruga se si arrihet tek kombëtarja A. Okay, now if you have a question, I am ready. Tani nëse kam vetë diçka për të pyetur, jam i gatshëm. No questions. Okay. Thank you. Bye-bye. Përmendë mungesat me 5 lojtarë cilët vetë janë do të mungohen, por janë pjesë e listës, kemi 19 lojtarë, thonë se do të marrë lojtarë nga Kosova apo 21. A ka mundur trajneri të thrasë më tepër futbollistët cilët ndoshta më të kaluara nuk kanë qenë pjesë e kombëtarësh, e kemi Ljoshajn për shembull si ardhje e re, si dhe si pyetje plotësuese e përmendën Bernard Berishën dhe gjitha arsyet ndoshta pse trajneri nuk ka vendosur të ftojë, a do të thotë kjo që Bernard Berisha e ka humbur mundësinë të jetë pjesë e kombëtarësh të Kosovës edhe në të ardhmen apo thjesht për këtë grumbullim është mos tepër? There are 2 questions. In fact, the first question is you have mentioned the names of the players which are missing, and without them we have 19 players, in fact we have 20. Does it mean that you could have invited a bit more players which would be for first time part of A team as is Florian Ljoshaj? Could you invite some more players who could be replacements for the players that they are missing? And the second question is about Bernard Berisha. You mentioned the reasons why he is not here now, but does it mean that the door is closed for him and the decision is final, or the decision can be changed for the next training camps and the next matches? You are a journalist. Huh? You are a journalist. I have given
the answer for this meeting about Bernard Berisha. Okay? And also, if I speak about the team and what is good for the team, we need players, perhaps more players, but the problem is the positions, where we need. It's the most important for me. And if I need player for this or this position, the selection is always open till the end of this meeting with 3 games. But depend positions, where we need. Fillimisht një kompliment, ti e vërtet një gazetar, mirë po sa i përket çështjes së Bernard Berishës, besoj se i kam thënë gjithë ato që mund t'i thoja në përgjigjen e parë kur folja për të, kurse në diskutimin për futbollistët tjerë që mund të ishin pjesë e ekipit, po është qartë që kemi probleme, kemi numër jo të mjaftueshëm të lojtarëve për të 3 ndeshjet, mirë po për mua dilema më e madhe është pozicionet përkatëse dhe lojtarët e duhur për t'i zëvendësuar ata në ato pozicione përkatëse, por kjo mbetet e hapur deri në përfundim të këtij kampi me 3 ndeshje, në çdo moment mund të vendosin të marrin lojtar nëse shohin të nevojshëm se i duhet ekipit. Nuk e kam pasur në Bernard, ka pjesë për Bernard Berishën, për shkak që ambienti para ndeshjes shumë të rëndësishëm për të qenë por trajneri i hapi vet, kështu që po e hapi. Në radhë të kuptojmë dashën e ditën tjetër se nuk do ta afrojmë me Bernard Berishën, është puna e thjeshtë përgjithësia Më falë që vë të ndërpres, nëse keni dëgjuar me vëmendje përgjigjen e parë, trajneri ka thënë që dera mbetet e hapur. Për Bernard Berishën. Po duhet të shpjegoj. Okej. Po do të thonë vetëm se kriteret duhen të qenë të njëjta për të gjithë lojtarët, pasi mendoj se nuk kanë qenë për të gjithë në të kaluar. A journalist is saying that I didn't want to open the topic of Bernard Berisha, but you started a discussion about him. If the door is closed for him, I just want to add that the criteria should be the same for the old players because they have not been the same for the old players because of behavior. The criteria were not the same for the old players during your stay here. Who? Për cilin lojtar, për shembull? S'do të thënë bëna, por kam probleme si dëshiron. Ka pas kazabitë sërite, zhëgrova. Nuk ka ardhur. Where is the problem? Where is the Grova? I will translate it now. Partim pushim kolor dhe nuk ka ardhur në lojë. Këtu është përmend se është e kënduar me sa i ka lutur sërinë, se tash është vetë për sërinë, në rreth rrjeteve sociale. Duhet të them se duhet të qenë korrekt në gjë. There was a fight in the training between Zhegrova and Koljoli. There was a situation when Koljoli was not with national team, but he has gone on vacations, and it was the information was that he was injured, and it was a situation when he played with Zurich, and the national team we have said that he is injured, but he was playing in Zurich. For me, I don't take now, and I don't lose energy for such polemics. It's not good now. It's not good for Kosovo now. I say you, what is the best for you, a journalist? It's a qualification. It's a victory against Macedonia. And I have only one question for you or for the other. It's not against you personally. But never I have had a question about Bernard Berisha where he don't play till now. We have done 20 games, I don't know. More. We have success, not always. And nobody has asked, why Bernard Berisha don't play? And now, that's come. Why? Say me. No, don't say me. Nuk dua të shpenzoj energji dhe të fokusohem gjëra negative, të hapi polemika të tjera sa i përket këtij diskutimi, por dua t'ju them që kjo nuk I nevojitet Kosovës tash e as juve si gazetar. Po besoj se edhe për ju më e rëndësishme është që Kosova të arrijë kualifikimin dhe të gjithë duhet japim kontributin në këtë drejtim. Por ajo që dua të them është pse asnjëherë deri më tani për këto 2 vite, por më shumë se 20 ndeshje, asnjë prej jush nuk ka pyetur pse Bernard Berisha nuk po luan. Kemi pasur sukses, gjërat kanë shkuar mirë me ekipin dhe askush nuk është kujtuar për Bernard Berishën deri më tani, kurse tash është gjithë kjo polemik
edhe pse nuk dua të krijoj më shumë polemika në këtë situatë. I said you also, you are not, I am not agree with your remark. Your remark? Yeah. I don't compromise for, I am not a crazy of discipline. You and the people of Kosovo request always discipline. Hey, coach, I am in Switzerland with 300,000 people of Kosovo. They say me always the same. Keep the discipline for Kosovo, because we need that. And now I must, no. But I say you, I don't do compromise for some very important points for me. Po ashtu duhet të them që nuk pajtohem me krahasimet që I bëre. T'jemi qartë, unë nuk jam trajner I çmendur pas disiplinës, por kjo ka qenë kërkesa e juaj. Prej që kam ardhur këtu e gjithë për vetë, përfshirë dhe gazetarët, por edhe e 300.000 shqiptarëve që janë në Zvicër dhe me cilët kam ndonjëherë kontakte, gjithmonë ka qenë vetëm një këshill që e kam marrë për gjithëve. Trajner mbaj disiplinën, koncentrohen disiplinë. Por duhet po ashtu të shtoj që në asnjë formë nuk kam bërë kompromis për asnjërin prej lojtarëve që të tolerohen sjellje të padëshirueshme në ekipin kombëtar. Nuk është fjala vetëm për një futbollist që luan apo nuk luan, por në përgjithësi, edhe për ata që mund të cilësohen si yjet e ekipit, në asnjë formë asnjëherë nuk kam bërë kompromis për sjelljen e tyre. And after this chapter is finished, I say you, if you say it's not the same for other players, it's not right. Selina sent me one time, if I don't play, I don't come. If I don't play, I don't come. He stay at home. And next meeting, he was with the team. And without request, I play or I don't play. Castratilirim, the same. He stay with under 21 and he don't play with 18. This situation, one player who receive an invitation for Kosovo, not for playing, for Kosovo, to be at disposal of the team, in the tribune, on the bench, or for nothing. He is a player for Kosovo. And for me, if one player wants more, he stay at home. It's not for Bernard or for another player. It's the same for every player. And in the same idea, he must be ready. He cannot come and perhaps I give, I do training and I show a little who play, who don't play, and immediately he don't train good. Or he must stay positive. And particularly now, we need boys ready for that. I don't speak about Bernard. I speak in general, my philosophy. Me që dëshirojmë të bëjmë krahasime edhe të flasim, atëherë po bëjmë krahasime edhe me disa situata nga cilat e kemi pasur nga e kaluara që mund të ndërlidhen edhe me situatën për cilën ju po flisni. Ka qenë një rast kur Selina më ka dërguar një mesazh që më ka thënë që në kampin e ardhshëm unë ose do të luaj ose nuk do të vi. Ai ka qëndruar në shtëpi. Nëse e shpëtoni arkivën dhe e shihni mund ta gjeni cili kamp ka qenë ai. Ka qenë një situatë e njëjtë me Lirim Kastratin, ai ka qëndruar në klub dhe nuk ka qenë me ne. Dhe këtu mund të gjeni një ndërlidhshmëri edhe me situatën aktuale. Edhe pse nuk dua të flas për Bernard Berishën, por dua të them që trajtimi është absolutisht I njëjtë dhe I barabartë për të gjithë futbollistët. Secili futbollist që thotë se jam I gatshëm për Kosovën duhet të jetë vërtet I gatshëm për Kosovën kudo që është roli I tij, qoftë në fushë, qoftë në bank, qoftë në tribun apo edhe për asgjë fare. Por thjesht jetë në shërbim të Kosovës. Nuk më duhet një lojtar që në momentin që vije këtu, në stërvitjen e parë, kur unë jap indikacione se kush mund të luajë, kush nuk mund të luajë, ai kupton se nuk është një prej lojtarëve që luan dhe nuk stërvit mirë. E kupton se nuk është një prej lojtarëve që luan dhe nuk sillet mirë qoftë në stërvitje qoftë të kampit. Nuk dua ta ndërlidh këtë vetëm me Bernard Berishën, por po e them që kjo është filozofia ime, kjo është mënyra ime e punës dhe kjo është mënyra se si duhet ndjekur shembullin ka të gjithë lojtarët, jo vetëm nga një. Ja, po. Përshëndetje. Deklaruat që vedat jeni pesimist rreth prezencës së Vedat Muriqit në ndeshjen kundër Maqedonisë së Veriut.
A mund të di nëse ka ndonjë ide të qarta do të ndryshojë diçka në skemën e formacionit Kosovës, ose në saktësisht kush do ta vartë barën e tij në sfidën me Maqedoninë e Veriut? You have said that you are pessimist about the physical condition of Vedat Muriqi. Does it mean that the system of playing against North Macedonia will change, or who exactly can replace Vedat on the position of main striker? No, I don't change my philosophy, clear. And we have another problem in the same time, because Rashica is not here. Rashica can be also perhaps one striker in the middle. He has played a lot of games in Werder Bremen in this position. But now he's also not here. That's mean for me, the philosophy don't change. Jo, edhe nëse Vedati nuk do të jetë I gatshëm, kjo nuk nënkupton që ne do ta ndrojmë filozofinë e lojës, por pasur problemin edhe më të madh është edhe mungesa e Milot Rashicës, sepse siç e kemi parë në Werder Bremen ai mund të jetë një prej sulmuesve të ekipit, duke luajtur më në qendër, I vetëm apo me dikë tjetër së bashku. Mirë, po jo, kjo nuk mungesa eventuale edhe e Vedatit nuk nënkupton që ne do të ndryshojmë filozofinë dhe mënyrën tonë të lojës. Që nuk e ndryshon filozofinë e lojës. A ka alternativë për ne me mbajtje filozofi që ka mbajtje ishte për shkak të shumë mungesa që ka. You are saying that you will not change the system of the match, but having in the consideration too many missing players, do you have alternatives to change them and to keep the same philosophy and the same way of playing? In this position, we have not a lot of alternative. That's mean Nuyu has played good game with Apol Nicosia. Kololi has played some games with FC Zurich in this position, against Moldova also. And I can imagine also why not Rashani has played also a little more in the middle. I must decide. I must think about this situation, always the best for the team. Nëse ndërlidhemi direkt pozicioni I sulmuesit kryesor, duhet të shtoj që nuk është që kemi shumë alternativa për atë pozicion, mirë, po ashtu duhet të shtoj që Arden Viu ka bërë disa paraqitje vërtet të mira me Apoelin kohëve të fundit, dhe patjetër se mund të jetë një prej opsioneve, po ashtu opsion mund të jetë edhe Benjamin Kololi që ka treguar ndeshje të mira me Cyriun kur është aktivizuar në atë pozicion, e po ashtu është aktivizuar në të njëjtin pozicion edhe në ndeshjen ndaj Moldavisë. Por nëse duhet të mendoj alternativa tjera dhe lojtarë të tjera, atëherë mund të imagjinoj dhe të shoh në atë pozicion edhe Basan Rashanin apo eventualisht ndoshta edhe Lirin Kastratin. In the middle also we are missing a lot of players. Do you have right alternatives, right substitutions for them? Yeah, we have some player in the middle who have played in the last game as Shala, as Bernard Berisha, as Selena, as now without Krietziu, without some players, Alimi also, we have not a lot of possibility to change, but it's not the same as Vedat. Po, në mesfush kemi edhe disa futbollistë që kanë luajtur në mënyrë konstante me ne edhe me të kaluarën, siç janë Herolin Shala, Valion Berisha, Bersant Celina. Normalisht që mungesat e Hekuran Kryeziut dhe Besar Alimit na limitojnë goxha shumë në aspektin e mundësisë së zëvendësimeve, mirë, po nëse duhet bëjmë krahasime në mungesa, mund të them që nuk janë mungesa të nivelit të Vedatit. Which is your opinion regarding the opponent, North Macedonia, opponent of next match, because they have been in a better shape than Kosovo in the last matches, and also Kosovo is missing a lot of players. So, what do you really expect from this match? Yeah, North Macedonia has a good team. I have seen all the games of the qualification. Poland, Austria, Israel, and now also the games against Armenia and against Georgia. Good game in Georgia, particularly. This team is a good team,
Okay, you can translate. Yeah. Po, pa pije dyshimi, Maqedonia Veriore ka ekip vërtet të mirë, unë i kam parë të gjitha pa përjashtim ndeshjet e tyre në kampanjën kualifikuese për kampionatin evropian, ato ndaj Polonisë, ndaj Izraelit, Slovenisë dhe të gjitha të tjera, por po ashtu kam parë edhe 2 ndeshje të fundit ndaj Armenisë dhe ndaj Gjeorgjisë, dhe më duhet të them që kanë bërë ndeshje vërtet të mirë, sidomos në përballjen e fundit ndaj Gjeorgjisë. If I see this team, and for example, we have taken for the player, we have done video, the strong of the team. Sometime I said, for laughing, I said, oh, they play the same as Kosovo, if they play good. Nëse ndalemi dhe flasim vetëm për lojën e tyre, në disa video që i kam përgatitur për futbollistët tanë që të skautojnë dhe të njohin pak më mirë kundërshtarin, ndoshta në mënyrë duke qeshur edhe mund të themi që Maqedonia luan pothuajse të njëjtin sistem, të njëjtën mënyrë loje siç e luan Kosova kur luan mirë, duke mbajtur topin, duke qarkulluar topin. They search ball possession, they search to play on the sides with good player on the side, with 2 back who can come forward. They have good technical players, that's mean it's a little the same philosophy than Kosovo. That's mean it's a good team. Very good team. Kërkojnë ta kenë posedimin e topit, kërkojnë të luajnë nëpërmjet kraheve, duke pasur vendimin e 2 mbrojtësve të krahut që shkojnë gjithmonë shumë lart për të ndihmuar ekipin e tyre. Individualisht kanë lojtarë me teknikë goxha të mirë dhe nëse marrim në gjenerale mund të themi që është një lloj sistemi i lojës që është pothuajse i ngjashëm me të Kosovës dhe si përfundim mund të thuhet pa fjalë dyshimi që janë ekip vërtet shumë i mirë. We have seen till now a lot of players of North Macedonia in European Europa League. They have played very good. They have players from Portugal, Sporting Lisbon, from Spain, from Italy. That's mean it's a very good team, a hard team. But okay, we have also a good team. Gjatë kësaj kohe kemi parë futbollistët e tyre duke aktivizuar kryesisht në garat europiane në Europa League me klubet e tyre, kanë lojtarë të klubeve me renomë si është Sportingu i Lisbonës, pastaj lojtarë të Ligës së Spanjës, Ligës së Italisë dhe gjithë këto janë fakte që dëshmojnë që ata janë vërtet ekip shumë i mirë, por edhe ne jemi ekip mirë. Besoj që jemi ekip i mirë. And clear for me one time more. Remember perhaps the theory before the games against Czech Republic here in Pristina, without Deneli, without Rashica, without some players, and I do a little the spectacle here in the press conference, and I said it's not important who play, but how we play, what we will do on the pitch. You remember? Go, return, this special video. And for me, it's the same for this game. We have player for this game, and now it's my job to provocate, perhaps, to give an incredible energy for this game, for this amazing game. And it's okay. I can cry now. Oh, without Vedat, it's not easy. Without it's not. But okay, I must accept. And in this idea, I say you, please, don't do too much polemics with this player. Play this player. We don't play this. Give the energy for our national team, because for you it's for you, for the people, not for me, for you and for the people. It's so important to win these games in these hard conditions. It's your job also, not only my job. You can bring anything also for this team. And pick positive, please. Yeah, I forgot to tell you that I have to translate. Yeah. I have to translate all of it. Summary.
Nëse mund krijojmë një lloj situate krahasuese, ishim pothuajse në një situatë të ngjashme edhe vitin e kaluar para ndeshjes me Çekin këtu, nëse ju kujtohet, kur patëm mungesa të rëndësishme të futbollistëve, siç ishin Arbresh, Milot Rashica e shumë të tjerë. Unë pata bërë një lloj mini spektakli në konferencën për media para atij takimi, kur thash që nuk është shumë e rëndësishme se kush luan, por është më e rëndësishme se si luan. Në atë videon e famshme që pastaj u bë e famshme dhe virale në internet, duke thënë shko, kthehu, vrapo, angazhohu, dhe mendoj që na duhet komplet një shpirt i njëjtë dhe një energji e njëjtë edhe në përballjen e kësaj radhe kundër Maqedonisë së Veriut, kur kemi shumë mungesa. Për mua është e rëndësishme që këta lojtarë që i kam në dispozicion të arrit të provokojë dhe të nxjisë mjaftueshëm për të dhënë gjithçka që ata kanë për një ndeshje të tillë, dhe unë besoj se ata do të jenë gjendje të bëjnë një gjë të tillë. Unë mund të rri këtu para jush të qaj, mungon Vedat Muriqi, ndoshta mungon Amir Ramani, mungon Rashica, dhe vetëm të ankohem dhe gjej arsyetime, por kjo nuk është mënyra se si unë dua të punoj. Për mua është shumë e rëndësishme energjia që t'u japim lojtarëve, dhe mendoj e konsideroj që kjo është pak a shumë edhe puna e juaj edhe si gazetar, dhe për këtë arsye u thash disa herë që nuk kemi nevojë në një moment të tillë për polemika. Tani jemi në një moment kur kemi nevojë për përkrajen e gjithëve, për fshirë edhe të gazetarëve, për të nxitur futbollistët dhe për të dhënë më të mirën e tyre secilit për lojtarëve, sepse e dim rëndësinë e kësaj loje dhe një kualifikim i mundshëm nuk është i rëndësishëm vetëm për mua apo vetëm për ekipin, por po ashtu po besoj edhe për gjithë ju dhe për gjithë popullin e Kosovës. Prandaj kjo është një prej arsyeve pse e kam thënë disa herë që nuk kemi nevojë për polemika, sidomos tani dhe në këtë moment. It's clear that we have a lot of missing players ahead of this very important match, but also we have had some players in a really good shape on their leagues, like Vojvoda in Italy, Adrzonay in Turkey, Zeneli and Valium Berisha in France, Zegrova yesterday in Switzerland. So this good shape of those players which are available for the match, does it give you confidence and what it will bring to the team and what we can expect from the match, having in the consideration the good shape of some of the players? Yeah, you have right. You are a good coach. No, I think we have good players. We have good players. Okay, very good players as Muriqi, Rashica. There are good players, but we have, I am sure, the first 11 we will begin the game against Macedonia are good players, and I am ready for this team. I have trust, and I don't think a lot of players are not here, and it's too difficult for us. No. Po, këtë drejt, ndoshta mund të ishte trajner i mirë, është e vërtetë disa prej futbollistëve tanë janë vërtet në formë të mirë, është e qartë se kemi mungesa të rëndësishme, mungesa eventuale nëse do të ndodhe Vedat Muriqit, mungesa Milot Rashicës, por edhe futbollistëve të tjerë e vënë më të vështirë punën, por po ashtu ne kemi lojtarë të mirë dhe kjo është evidente. Unë jam i sigurt që një mungesa që do ta fillojë takimin kundër Maqedonisë së Veriut do të përmbajë lojtarë vërtet shumë të mirë dhe do të jetë një ndeshje goxha e fortë. Unë mund të qëndroj këtu duke u ankuar, duke folur për ata lojtarë që na mungojnë, por jo në asnjë formë, kjo nuk është puna dhe mënyra ime. Unë do të koncentrohem për të marrë më të mirën nga këta futbollistë që i kemi në dispozicion për këto 3 ndeshje. If Ramani will miss, do you have the chosen player who will be the captain of the team? Yeah, without Ramani, we have Drasevic. Captain. Not the captain. I don't think Drasevic will be captain, or maybe he will be the captain. I don't know. Well, yeah, Ramani is our captain. Yeah. Oh, now it was not my first problem. Now, till now, it's a good question. I must think a little. But we have players with experience, perhaps
Give me one name. Your captain. You are coach. Believe me, I have my preferred player. That is Voivoda, but it's not for that. Yeah. So, yes, I'm not wrong. So. No, it's I joke. Important is a player who have the experience with the team, and we have some with. Shala was captain, Valon Berisha was captain, and we have enough possibility for the captain. It's not my big problem. Keni të sigurt që ky nuk ka qenë problemi im I parë në këtë grumbullim dhe as që e kam menduar deri më tani, po nëse ke ndonjë propozim të mirë, mundesh më dhon ti, sepse tjetër na kemi mjaft, fatmirësisht kemi mjaft lojtar me shumë eksperiencë që mund ta kryejnë detyrën e kapitenit pa ndonjë vështirësi. Kemi pas një ndeshje kur ka qenë kapiten Rolin Challandes, disa ndeshje ka qenë kapiten Valon Berisha, kështu që kemi lojtar për t'u dhënë trapën e kapitenit, deri nuk është një prej problemeve që kemi tash, por mund të mendoj gjatë kësaj periudhe. But I hope it will be Ramani. Po në shpresoj se kapiteni në atë ndeshje do të jetë Amir Ramani. And we will fight till Thursday. Dhe do të luftojmë deri te Antën që ta kemi në dispozicion të ekipit. Po. Pavarësisht rezultatit të ndaj Maqedonisë së Veriut që do ta kemi pas ndeshje që kemi pritur gjatë, por sa do të jetë vështirë edhe për Kosovën të përballojë pastaj dy sfida ndaj Greqisë dhe Slovenisë që do të kemi në radhë. Beyond the result against North Macedonia, how hard it will be for national team to play next two matches of UEFA Nations League, which are immediately after and in a very short period against Slovenia and Greece? Yeah, it's clear. It's not an easy situation because our spirit, our mind is clear only for Macedonia, because it's a barrage game and it's a chance to play the final of the barrage. And the two games, Nations League, are very important also because it's Nations League. But now it's very, very complicated in my head or in the head of the players to think about Slovenia. And okay, we this situation with 3 games in this time, it's a bad situation because also a lot of players has done don't do a good preparation with the transfer. I am between 2 clubs. I don't train. It was a very bad moment for football. And now we must play 3 internationals game in 8 days, 9 days, and it's clear too much. But sure, now it's only Macedonia. If we win against Macedonia, I think we can live with not so good games against Greece or Slovenia. But clear, it's important games. It's international games, and we must live. We must survive. You know what means survive for Kosovo in this situation. E qartë që kemi 3 ndeshje para vetës, por besoj që është edhe e kuptueshme që është vërtet shumë e vështirë qoftë për mua, qoftë për futbollistët që tash fillojnë të mendojnë për 2 kundërshtarët e ligës së kombëve, përkatësisht për Sloveninë apo për Greqinë, sepse në kopat tona është vetëm një ndeshje dhe gjithçka është e koncentruar te ndeshja e parë që realisht është ndeshja e radhës kundër Maqedonisë së Veriut. Besoj që kjo duhet të arsyetohet pas parasysh faktin që po flasim për ndeshjen e barazhit për kualifikim për kampionat në kampionat evropian, dhe nëse e fitojmë këtë ndeshje dim se do të luajmë në finalet të barazhit për Euro, dhe prandaj gjatë tërë kohës në kokat tona është duke qëndruar vetëm ndeshja e parë kundër Maqedonisë së Veriut, e tek pastaj do duhet të shohim dhe të mendojmë për ndeshjen ndaj Slovenisë dhe ndaj Greqisë. Shpresoj se do të marrim një rezultat të favorshëm ndaj Maqedonisë dhe pastaj besoj se nuk do të jetë fundi i botës, do të jetë më i lehtë të jetojmë edhe nëse nuk kemi rezultatet më të mira të mundshme kundër Slovenisë dhe kundër Greqisë. Për mua situata aktuale me 3 ndeshje brenda 7 ditësh, më pak se 7 ditë, është vërtet shumë e keqe, pas parasysh të faktin që
Jemi në një periudhë jo fort të mirë, kur disa prej futbollistëve janë në periudhën e ndërmjetme të transferimit, janë ndërmjet dy klubeve ose kanë qenë deri së voni ndërmjet dy klubeve, nuk kanë kryer fazën e duhur përgatitore, nuk kanë numrin e duhur të ndeshjeve. Prandaj duke pas parasysh të gjitha këto, koncentrimi total është tek ndeshja me Maqedoninë e Veriut, kurse për dy ndeshje tjera duhet të gjejmë zgjidhje për të mbijetuar. Për Kosovën është e rëndësishme që në ato ndeshje pastaj të kërkoj mbijetesë, kushtimisht tonë. Mbijetesë në aspektin sportiv, por si e ke. You know, also it's not easy to work now with national teams. We received the player today. They have traveled. They have played yesterday. That means this evening we can train with half team. After we have one training on Tuesday, but it's 2 days after and 2 days before, and it's a time not easy for working, for example, for intensity or for changing system, or I don't know. And we play this incredible game. That means the most important in this time, it's not the tactic, it's not how we play or who play. It's only here. The most important for me is to see how can suffer our player in these 3 games, and particularly in this first game. Duhet ta kemi parasysh se nuk është as pak e lehtë se ti je trajneri i ekipit kombëtar tani në këtë periudhë, të grumbullosh ekipin kombëtar në këtë periudhë, sepse koha është shumë e shkurtë. Për shembull, sot është dita e arritjes së lojtarëve, shumë prej tyre kanë luajtur dje dhe sot ne do të stërvisim mbase me gjysmën e ekipit për të mos ngarkuar fizikisht dhe për të pasur mundësi të rikuperojmë ata lojtarë që kanë luajtur dje. Para ndeshjes me Maqedoninë realisht do të kemi vetëm një stërvitje të vërtetë, që është stërvitja e ditës së martë, por edhe ajo stërvitje është vetëm 2 ditë pas angazhimit të lojtarëve në klubet e tyre dhe vetëm 2 ditë para ndeshjes sonë, që ne kupton se ne nuk mund t'i ngarkojmë ata me intensitet shumë të lartë, nuk mund të japim presion shumë të madh dhe të rrezikojmë diçka të tillë. Prandaj është vërtet shumë e vështirë për të punuar në periudhë kaq shumë të shkurtër dhe kjo është një prej shpjegimeve pse unë mendoj që në këtë kohë nuk është shumë e rëndësishme se kush luan, nuk është shumë e rëndësishme aspekti taktik, por do të jetë shumë e rëndësishëm aspekti mental, ajo që do të arrijmë të fusim në kokat e lojtarëve për të parë se sa mund të durojnë për të vuajtur ata lojtarë gjatë këtyre 3 ndeshjeve, por në veçanti në ndeshjen e parë ndaj Maqedonisë, dhe ky do të jetë fokusi kryesor për aspektin mental me lojtarët, si të përgatisim ata për të vuajtur, për të luftuar, për të duruar në këto përballje, e sidomos në përballjen e parë. Duke marrë parasysh edhe faktin që UEFA ka dhënë dritën e gjelbër për disa ndeshje të Nations League të fillojnë luhen me tifoz me 30% kapacitetit stadiumit, por që nuk do të jetë kjo besoj për ndeshjen tonë me Maqedoninë. Cili është opinioni i trajnerit për këtë si çështje, por po ashtu edhe për faktin që trajneri kërkon pozitivitet edhe nga media, por edhe nga populli, edhe nga tifozët në përgjithësi. A ka një mesazh konkret për tifozët dardanë në këtë rast? Për pjesën e tifozëve në Maqedoninë nuk ka. Po sipas asaj që kemi mësuar, dhe sipas asaj që thotë UEFA, sepse pritet të lejohen rreth 30. Po, për ndeshjet e tjera. Po, cili është opinioni i trajnerit për këtë si vendim? Which is your opinion regarding the decision of UEFA to have the 30% capacity of the spectators in the stadium, beyond the fact that in a match in Skopje against North Macedonia there will be no spectators in general? So, which is your opinion on playing without spectators, even when the decision of UEFA is to allow around 30% of capacity of stadium? 13. Oh, I am very happy to have 30% here in Pristina for the next game. I'm very, very happy. We need the support. 30% it's not enough, but in this time it's better than nobody. In Macedonia, I cannot say anything. They have decided no spectators, and for me, okay. One time more, it's not important, it's not tactic, it's not who play, it's not with spectator, without spectator. It's only what we do on the pitch.
Fillimisht duhet të them që do të jemi lumtur nëse do të kemi mundësi të luajmë me 30% të shikuesve ndeshjen këtu në Prishtinë. E di se 30% nuk është ndonjë numër vërtet shumë i madh, aq sa do të ketë kërkesa në Kosovë, por megjithatë është më njëzet kemi aq sa fare, sa i përket ndeshjes në Maqedoni, nuk mund të them asgjë, ky ka qenë vendimi i tyre, prandaj ne thjesht vazhdojmë ashtu, por po e përsëris edhe një herë për mua, pjesa më e rëndësishme nuk është nëse do të ketë shikues, kush mungon, kush luan, aspekti taktik, por pjesa më e rëndësishme është ajo çfarë ne do të bëjmë në fushë dhe sa ne do të angazhohemi në fushë. Okej, it's 50 minuta. U vënë. Një mesazh tash për shikuesit në qenë se kërkon energji pozitive nga për Okay, which could be the message to the fans because you are asking for the positivity, energy, for positive energy to everyone. So which would be your message to our fans? I know the Kosovo, I know my players. I know now a little the mentality of the players of Kosovo, of the people of Kosovo. I know also a little the history of this country, of this new country. And it's my best hope. I think I will have an incredible fighting team on the pitch in Macedonia. I am sure. I have confidence, and it's perhaps my job now, the job the most important in my career of football, of coach of football now in this game. And it's for me, I said, it's not only a football game for a qualification, it's anything else. Because we are in Kosovo, in the new country of Kosovo, and the football team is so important for the Kosovo, for the people. And I must say one time more for the players, because sometimes the players are in another world. And it's now we have seen a lot of players have received good contracts, good clubs, and they must never forget the roots of Kosovo and what it means to play with this shirt of Kosovo. It's my way and I am sure nobody will disappoint, I think. Perhaps we don't win, perhaps because it's football. But I will be sure that at the end of the game, we have no regret. We have done everything what is possible. Në fakt, një lloj mesazhi që ndoshta më shumë për ekipin, u bë kohë që jam këtu dhe tashmë e kam qartë pothuajse shumicën e gjërave për Kosovën, e njoh mirë vendin, e njoh mirë historinë, e njoh historinë e këtij vendi, e këtij shteti, kam informacione për mënyrën se si është zhvilluar gjithçka në Kosovë dhe prandaj konsideroj që për ne ndeshja me Maqedonisë së Veriut nuk do të jetë vetëm një ndeshje e futbollit, por do të jetë edhe diçka më shumë për lojtarët në aspektin më pozitiv të mundshëm për ta, sepse është ndeshje ku ata duhet të tregojnë se sa janë të gatshëm të luftojnë për fanelën e Kosovës. Është qartë që për mua do të jetë ndoshta puna më e vështirë në karrierën time si trajner futbolli për të arritur t'ua bëj të qartë atyre se sa angazhim duhet në këtë ndeshje dhe se cili duhet të jetë mentaliteti i ekipit. Nga se besoj që e keni parasysh lojtarët në disa raste jetojnë në një botë tjetër, në një univers paralel dhe krijojnë ndoshta edhe iluzione. Disa prej lojtarëve tanë tashmë kanë ndruar klube, në klube më të mëdha, kanë marrë kontrata më të mira dhe mbas mendet e tyre janë paksa duke fluturuar, por ne duhet t'u rikujtojmë atyre gjithmonë rrugën që kanë pasur dhe rrënjët e tyre që janë në Kosovë dhe duhet ta kemë parasysh këtë edhe në ndeshje për të treguar se sa janë gjendje për të luftuar për rrënjët e tyre, për vendin e tyre, për fanelën që ata përfaqësojnë dhe ky do të jetë fokusi im komplet. Në fund të ndeshjes, ndoshta ne edhe mund të mos fitojmë, por nuk duhet të kemi peng sa i përket, nuk duhet të jemi të zhgënjur dhe të kemi peng sa i përket angazhimit dhe asaj që kemi dhënë gjithçka nga vetja, gjithçka që ka qenë e mundshme në fushën e stadionit të Shkupit atë natë. Okay, that's it, coach.
Faleminderit shumë që ishte pjesë e konferencës sonë. It was the same in the game with prolongation. With extra minutes. Extra minutes, yeah. But too much. Yeah.